Prokuroria Speciale e Kosovës akuzon pesë imamët dhe hoxhallarët për kryer të veprave terroriste dhe nxitje të urrëties fetare. Akt akuza është paraqitur pranë gjykatës themelore të Prishtinës ndaj një imamit në xhamin e Prishtinës, dy nga Prizreni, një nga Peja dhe një tjetër kleriku të besimit musliman. Sipas organit të akuzës, këta persona kanë shtyrë besimtarët në nxitjen e terrorizmit dhe përçarjes fetare, kombëtare dhe racore. Imamët dhe hoxhallarët janë arrestuar në kuadër të angazhimit që Kosova ka ndërmarrë për të luftuar terrorizmin. Shteti më i ri në Ballkan ka dhe numrin më të lartë të luftëtarëve që luftojnë për ISIS në Siri.